pa shkruaj lumturin. Jo nuk kam fjal, un ku t'i gjej, se me mësove dashurin për njerin dhe për tej. Fryme imja dojesh ti, ta premtoj unë sot. Këto vargje e përkthyen më së miri për jetimin real të Luizit dhe Kiarës, që shumë shpejt do të bëhen prindër për herë të parë. E mbasoreshtave që përlotën djegësit e dyshes, të cilët shkruanin vazhdimisht për tekstin e këngës, qëndron gazetarja Ida Nurçe, artist të cilës peshon tek pena e saj. Akoma syt, kjo nuk ti kam pa, e as duart jo, akoma s'ti kam prekur, vesh të dua, të dua, të dua, të dua, dua si i marë, se për ty, unë zemrën e kam të etur. Por, ky nuk është teksti i parë i krijuar prej saj. Si e ka ushqyer Ida këtë pasion, e sa frymëzim shihet pas krijimeve të tilla, emocionet e të cilave janë të përkthyera në lot. E çfarë përjetimesh mori nga mami Kiara dhe babi Luiz, sapo dëgjuan frym. Me Ida në studio në këto momente. Mirëse ju gjej. Të prekur nga frym. Ka qenë një tekst që erdhi shumë rastësisht në një moment shumë të papritur që më kërkoi. Në fakt, teksti Frym më shkruan menaxherja e Luizit, Petrina, cila unë e kam shoqë, edhe më thotë që ne i thrasim njëra tjetër zotri. Zotri më thotë kështu thotë do bëj një këngë, thotë Luizi, thotë po dua shumë që ta shkruash ti tekstin, sa e ka parë që unë shkruaj. Po qa këngë i them, unë do bëj, thot për fëmijën që do vi në jetë. O, tash në Samir, tash do bëjt me fëmijë. Po, tha dhe do që ta bësh ti. Edhe ula unë shkruajta, di film bas bisedes me Petrinën, shkruajta një tekst dhe ja qoj për t'i thënë që shifet të bëm punë si ky, ja qova si shëmbull. Po ndërkoj që e shkruajta, unë u emocionova, fillova të qaja me vetën. Thash, okej, është nice, thash ti gjë, për deri sa më preku, thash do jetë nice edhe kjo. Dhe më thot Petrina, thot, ua, thot, sa e bukur, thot, sa jam emocionuar. Thash, unë seriosisht, edhe ja qonë direkt Luizi dhe pasaj Luizi më shkruan mua, tha, je e pa parë, tha, sa bukur ta e ke shkruajt atë teksti. Okej, thash, unë se nisa, thash, këtë për ta bërë si këngë, por me që ju pëlqeu, thash, okej. Okej, pra me... Shkrim të parë, i thonë kësaj. Me të parë, dhe ka qenë një tekst që është bërë për 2 minuta. Çfarë të frymëzoi, pra si hyre në gjendje, derisa edhe të përlotesh vetë për të shkruar atë tekst. Tani, unë jam si natyrë shumë e ndjeshme, dhe duke qenë që unë e njohë edhe Luizin nga afër, u përpoqa që të vesh atë rrobat e Luizit, duke e ditur se sa emocionale është ai. Luizit apo të Kiarës? Të Luizit. Të Luizit ishte më shumë. Zakonisht te nëna, tek ajo që e mban shtatzanin. Po jo, doja ta përshtatja më shumë me figurën e Luizit, se ai do ta këndonte. Do ishte ai që ja këndonte. Që e këndonte dhe duhet i përshtatej atij më shumë, ti shkonte më përshtat. Duke qenë që unë e njoh, kam goxha muhabet me Luizin, e njoh nga afër, ja njoh karakterin, e di çfarë shpirti ka, çfarë zemre ka. Edhe thash, vesha rrobat e Luizit dhe isha Luizi në atë moment. Dhe nuk e di, unë ndjeva u emocionova, realisht u emocionova. Çfarë nuk duhet mungonte në këtë tekst? Pra duke njohur Luizin, pra duke në njohur në gjitha këto aspekte që ti cilësove, çfarë duhet kishte patjetër? Një fjali që mua më pëlqen te teksti është pjesa që sa më ke munguar e kam po e kuptoj vetëm tani. Duke njohur Luizin, gjitha gjërat që ka kalu Luizi, mendova që kësaj duhet t'i mshoj më fort, sepse është e vetmja gjë që i ka munguar, e vetmja gjë që mund t'a plotësonte të gjithë puzzle-in e Luizit, mendova që është kjo. Dhe prandaj edhe kam shkruar në tekst sa më ke munguar, e kuptoj vetëm tani. Dhe kënaqësia për autorin, për tekst shkruesen, në momentin që nuk ka nevojë fare për asnjë korrigjim, por me të parën emocionon. Emocionon goxha dhe... Realisht, unë kam menduar që njerëzit dëgjojnë këngë për muzikën, për vjen melodike, i tërheqë ajo, dhe nuk kam menduar që ka njerëz që dëgjojnë tekstin, lexojnë tekstin e këngës. Pasi doli kënga, më kanë shkruajt shumë njerëz pafund, domethënë se sa
sa i bukur teksti, sa i bukur teksti, sa i bukur teksti. Nuk e kisha menduar. Komplimenti më i veçantë që ta ka përkëdhelur setrën. Komplimenti më i veçantë që në fakt më ka ardhur dje nga një vajzë e cila ndjeje se si jam bajme ndemrin, më thaj që pas shumë kohësh motra e vet kishte mbetur shtatzan, kishte pas shumë probleme për të mbetur shtatzan. Ishte mbetur shtatzan dhe ishte emocionuar tha pa fund nga teksti i kësaj dhe aty tha e ka ndje me të vërtet të shtatzanin se sa bukur është kjo ndjesi se pa emocionuar. Ndjesi e bukur është më, nga më të bukurat. Është ndjesia më e bukur në botë, kam për shtypje. Në këtë jetë. Me gjitha të frym teksteve të tua, dhe më dhënë, është nuk është kjo, pra hera e parë, i kanë dhënë edhe këngëtar apo kantautor të tjerë, sikundër është rasti i Flori Mumajesi dhe do doja që ta dëgjonin pak interpretimin e Florit. Si shpirtin tina, i vetë një vend ku qëri pak pash, i vetë një vend ku më zbutë të dingët, e shkretë ndjenja ime që asë një herë nuk të ka qëku. Kër ti e ke shket, e ke vra, ja ke marë frimën, dhe prap të në ty më shumë se mu. Më thirin djenja më rëmë, me ullë kom kryq e me falj për ty. Ash, sa me ngroh pak zemën e lakët, që dalgë dhe shnisë, qdo dit e grynë. Tu e shiu atë ngrotësi të rralë, shkojnë si të vetë, ndalën një ku, dhe shohë një foto tënde, më ndihem shpirti që ishe këtu, sa buku pas këtallë, të qeshin sëtë, dhe si t'i kur, kur të kam njoftë unë. Qa madhi pas kam, me të përqafu, me t'i puth një nga një kishtat e dorës, e me t'asht më shumë se kur. Më t'iri ndjenja më rëmë, me u që manda është në pak me ty. Ajo vetë, nuk shë, e më t'iri mu. Më t'iri ndjenja më rëmë, në sofër të sajë. Ishte ky interpretimi Flori Mumajesit, më thirri ndjenja, frym, ndjenj. Të gjithë që më njohin e din që unë kam kryefjalë ndjenjat, kam kryefjalë dashurinë, unë nuk bëj dot, nuk ecën asnjë ditë e imja pa ndjenjë, pa dashuri. Jam shumë e përfshirë te kjo pjesë. Mendoj që është arsyeja pse kemi ardhur në këtë botë. Pa ndjenja do ishim si çdo. Do ishim një lule, do ishim kafsh. Do të thënë është vetëm një gjë që na dallon nga gjallësat e tjera. Dashuria që kemi për njëri tjetrin, për shokun, për shoqen, për të dashurin, për mamin, babin, motra, vëllezër, është ajo që na mban bashkë dhe jep një ngrohtësi, po themi, ditëve tona, secili. Dhe sa mirë që kthehet vëmendja, vlerat e teksti, tek teksti një këngë, janë shumë të rëndësishme. Këtë dua shumë, do me thënë, e dua me gjithë që njëntime që të kthehet e gjithë vëmendja të teksti, të fjallët, të gjyra që në mbajnë gjallë, çfarë në mbajnë gjallë tjetër. Dhe këtu dua të qëndrojmë, ju lutem regjia, e di që ka përfunduar minutazhi, po në qose ulim pak volumin e siglës, sepse një tekst shkruese në studio, në ditën e flamurit, 28 nëntor, pati një frymëzim. Para se të vije për në studio. Po, para se të vije, shkruajta diçka të vogël. Okej, thashme që është dhe festa e flamurit, që gjej edhe momentin që t'i uroj gjithë shqiptarët, kudo që janë, gëzuar festën e pavarësisë, festa paçi gjithmonë. Paçi të gjithë së bashku, nëse mund ta kemi dhe flamurin nga pas. Sepse Ida, përveç se shkruan, është dhe një zë shumë i mirë. Hajmo. Kështu që doja ta dëgjoja tamam të interpretuar këtë frymëzim të momentit ekskluziv për ty. Faleminderit për ftesën në pes. Zemra fort po mre në këtë fest shqiptarisë. Edhe fëmia gëzimin më një.
në këtë ditë bukur të pavarësisë. Gëzim më të madh për shqiptar nuk gjen. Ditë e natë e bardh me flamurin bashkë vjen. Kuq e zi çdo cep Shqipnie. Me gjutë amël sot këndohet. Mbush me ndjenjë krenarie në çdo trev sot festohet. Bashk të mbledhun për të çdo feje. Ngritur në këmbë fleqnia e rinia. Me dorë në zemër e gjak që vlon dërdeje. Se feja e shqiptarit bashkë është shqiptaria. Faleminderit Ida, e vlerësoj shumë. Faleminderit juve. Edhe këtë dhuratë për të gjithë publikun e Ftesë në Pesë, por edhe më gjërë, ndërkohë që do të hidhet në YouTube. Shumë faleminderit. Kalofsh gëzuar, edhe ti sot, edhe presim tekste të tjerë që t'na emocionojnë. Patjetër. Ndërkohë të bëj punë, po edhe punë të mbar në angazhimin tënd të përditshëm. Shumë faleminderit. Ishim me Ida Nurçën, ndërkohë që festa për gjithë shqiptarët vijon Top Channel me programacionin e ditës së sotme, vijon për gjithë ata që do të zgjedhin të festojnë jashtë. T'ia kaloni gëzuar, bashkë jemi nesër këtu siç gjithmonë ka veshin ftesë në orën 5 në Top Channel.